që tani kemi një investor potencial nga Gjermania, i cili tek është i përgatitur për të investuar në Kosovë dhe sigurisht e ka reprezentativ këto prezentuesin e vet, me cilin do të bashkë bisedojmë. Zotëri, na tregoni pak a shumë qëllimi juaj. Qëllimi jonë është që thithëm investorë prej diasporës edhe dim Kosovës e Shqipëri të investojnë në lami të ndryshme. Si për shembull, tash e kemi një mundësi shumë të afërt në lami se cilën nuk mund ta flasëm, është presidenti Ministria. Edhe ky ka shpreh interesime, me qenë se edhe i kena siguru edhe mjetet nëpërmjet kredive bankare që mund të një afat shumë gjatë për mi pagu ato mjetet cilat i kem dedikume për mi. A ke mundësi vetëm me më tregu emrin e zotëriut nderuar edhe çfarë industrie ka me mbi? Hartmut Hitzfeld, ky merret me IT, edhe këtu domethënë ata IT-në bën përgatitjen e gjitha atyne ku është ajo fabrika që i prodhon ato mjetet, për cilat nuk guxojmë tash edhe të flasim për shkak të sigurisë. Po kalojmë gjuhën angleze tash drejt president me zotin Hartmut Hisken, i cili do na tregon pak a shumë për qëllimin e biznesit dhe çfarë forme do të investojnë. Tell us a little bit what is your potential of investment and what do you see the potential? My investment is my network, and I will present it to you and to Kosovo and Albania in a different way, in different spaces, all over IT, defense equipment, all over this. Defensive? Yeah. Which we need badly at the moment in time. Brilliant. You planning to go to Kosovo or you're going to just visit Albania and then back home? When I'm finished here in Albania, I'm going back home to Munich. How do you think about this gathering that you've seen today? It's a very pleasure to be here, and I meet a lot of people. I appreciate so much for considering Albania and Kosovo. Great to talk to you. Thank you. Thank you again. Zotëri nderuar, faleminderit shumë edhe një herë.